Kampionëve. Diçka që nuk e kemi pasur deri më sot. Kjo është një kompani italiane ekselence, e cila ka hyrë në marrëveshje me aeroportin ndërkombëtar të Vlorës për të ngritur atje hangarët e parë dhe për të punësuar vetëm punonjës shqiptarë. Djem dhe vajza, të cilët kanë studiuar apo janë duke studiuar në fusha të ndryshme të inxhinierisë dhe duke i dhënë një formim që ne sot nuk e kemi në kurrikulat tona, por që sigurisht po të kemi një treg në të ardhmen, në bashkëpunim edhe me Universitetin Politeknik, ne do të diskutojmë se si ta kthejmë pjesën e aviacionit, avionics më saktë, por edhe pjesën e navigimit në një kurrikul permanente të këtij fakulteti. Nga ana tjetër, duhet kemi parasysh që sot shumë fusha po bazohen mbi inovacionin. Ose do të thoja më saktë, gjithçka po bazohet mbi inovacionin dhe qeveria shqiptare ka një prioritet tashmë, ne kemi edhe një ministre, e cila vjen si një produkt i inteligjencës artificiale. Trafiku rrugor, duke nisur nga viti 2026, do të jetë gjithashtu një nga sektorët ku inovacioni do të lulëzojë, përmes një qendre të monitorimit të trafikut apo përmes kamerave inteligjente që do të ndihmojnë të gjithë procesin në të gjitha akset kombëtare, duke nisur me 200 kilometrat e para. Aviacioni ka qenë gjithmonë inovator, por do të shkojë dhe më tej. Tashmë, me numrin e fluturimeve dhe me numrin e pasagjerëve që ne përpunojmë në një nga aeroportet tona, siç është rasti i Rinasit, ku ka arritur në 53.000 pasagjerë në një ditë, që dikur ne mbanim si ditë të shënuar një rekord me 20.000 pasagjerë, sigurisht inovacioni duhet të jetë prezent. Por inovacioni nuk zëvendëson në asnjë rast kapitalin njerëzor. Janë dy komponent që ecin në mënyrë paralele dhe që janë po aq të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik të vendit dhe ndaj ne jemi këtu sot dhe unë mendoj se ky është një moment i shkëlqyer për një bashkëpunim akoma të më ngushtë mes nesh. Megjithatë, unë dua të përfitoj nga rasti që të bëj një thirrje dhe mos bëjmë diskriminim gjinor. I bëj thirrje të gjithë djemve, të cilët janë në vitin e fundit duke studiuar në këtë universitet. Edhe ata që kanë përfunduar studimet, që të aplikojnë në të gjitha ato pozicione pune që janë të shpallura pranë Autoritetit Rrugor Shqiptar, pranë Albpetrolit, pranë OSHEE-s, OST-s dhe të gjitha ndërmarrjeve të tjera që operojnë në ombrellën e Ministrisë së Infrastrukturës dhe të Energjisë. Ne e kemi synim që të përthisim sa më shumë djem dhe vajza të reja në këto sektor kaq të rëndësishëm, ndaj ky memorandum sot, kjo iniciativë sot nuk duhet pengojë asnjërin nga ju që të na bashkoheni. Rritja dhe forcimi i kapitalit njerëzor nuk është vetëm një objektiv i programit tonë qeverisës, por një domosdoshmëri kombëtare. E ardhmja e Shqipërisë është padyshim në duart e brezit të ri dhe ne jemi këtu për t'i dhënë atij brezi mjetet, mundësinë dhe besimin që i nevojitet për të ndërtuar një Shqipëri më të fortë, më moderne në rrugën europiane. Shumë faleminderit për vëmendjen dhe suksese të gjithëve. Ftoj kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Përshëndetje të gjithëve. Shumë faleminderit për praninë tuaj në këtë aktivitet i cili përmban një moment të rëndësishëm në rrugën e thellimit të bashkëpunimit mes qeverisë dhe universitetit dhe pa përsëritur shumë çka që u tha këtu, dua të sjell në vëmendje faktin se qysh kur ne e shpallëm paktin për universitetin, procesi i ndërveprimit me universitetin sipas fushave. Ka njohur zhvillime të vazhdueshme dhe eksperienca na ka mësuar që në këto bashkëpunime me fakultete të ndryshme ka shumë për të mësuar, por njëkohësisht ka gjithmonë më shumë për të bërë. Dhe programi i sotëm është shprehje e këtij fakti, por njëkohësisht përtej këtij programi, i cili do të mundësojë rekrutimin për një praktikë të veçantë për një numër studentesh të këtij universiteti, ne duam që të shkojmë edhe më tutje dhe duam që të artikulojmë edhe më shumë programe të posaçme të kësaj natyre, për t'i dhënë mundësi të gjithë atyre që studiojnë në universitet që të fillojnë të materializojnë një perspektivë të së nesërmes pa mbaruar ende studimet dhe që të përfshihen në praktika pune të cilat ju hapin atyre këtë perspektivë dhe ju sigurojnë një informacion të domosdoshëm lidhur me si mund të bëhen pjesë e përhershme e trupave të ndryshme që operojnë në funksion të interesave të shtetit shqiptar dhe nga ana tjetër për të krijuar ura të reja, kanale të reja bashkëpunimi në mënyrë që investimet dhe mbështetja e drejtpërdrejtë e qeverisë për universitetin të shkojë pikërisht në funksion të përfitimit të ndërsjellë. Të përfitimit ndërsjellë ku ajo çka universiteti përfiton të materializohet në jetën konkrete të studentëve dhe ajo çka shteti investon të materializohet në impaktin që këta studentë kanë në rritjen e cilësisë së punës së strukturave përkatëse shtetërore. Praktikat e punës tani më janë bërë rutinë dhe çdo vit ne kemi një numër të konsiderueshëm studentësh të cilët kanë mundësinë të shfrytëzojnë këto praktika pune për të realizuar pikërisht këtë tranzicion midis aulave të universitetit dhe frontit të punës në jetën e përditshme, ndërkohë që siç e tha rektori para meje, ndërkombëtarizimi është një proces që ka filluar të na japi rezultatet e para, por që kërkon që bashkarisht qeveria dhe trupa drejtuese e universiteteve të shtyjnë më shumë në mënyrë që shumë nga koha e humbur të mund të rifitohet. Dhe ne po bëjmë shumë përpjekje për të sjellë realitete të reja akademike nga jashtë brenda në Shqipëri dhe duam njëkohësisht që të mbështesim edhe më shumë çdo përpjekje që bëjnë universitetet për t'u hapur ndaj botës edhe për t'u krijuar studentëve të tyre këtu në Shqipëri mundësinë që të marrin drejtpërdrejt si të ishin jashtë atë çka bota jashtë në të gjithë rrjetin e universitetet veta ofron. Po ashtu më vjen shumë mirë që pakti për universitetin funksionon edhe në drejtim të përmirësimit të infrastrukturës dhe faktikisht ky universitet po fuqizohet me dy struktura të reja, moderne, të cilat do të garantojnë hapësirë dhe Kushte optimale për studentët, që nga inxhinieria deri tek gjeologjia, dhe patjetër që ne nuk do të mjaftohemi me kaq, sepse përtej kësaj infrastrukture të re dhe të domosdoshme, është po kaq e domosdoshme që ne të mbështesim universitetin për t'u fuqizuar me laboratorët e nevojshëm, për t'u fuqizuar me teknologjinë e nevojshme në mënyrë që ndryshimi epokal që po ndodh kudo në botë ta përfshijë fuqimisht edhe universitetin. Dhe në fund dua ta mbyll pikërisht me këtë ndryshim dhe me domosdoshmërinë që në çdo universitet ne të krijojmë sa më parë hapësirat për t'i dhënë mundësi pedagogëve, për t'i dhënë mundësi studentëve që të aktivizojnë talentet dhe dijet, por dhe kuriozitetin e tyre intelektual për inteligjencën artificiale. Është absolutisht e domosdoshme, por është dhe absolutisht e mundur. Dhe mbi të gjitha, ajo çka e bën ekzaltuese inteligjencën artificiale është se ka pak rëndësi se në cilën pikë të globit ndodhesh dhe ka pak rëndësi se në cilin rresht të klasifikimit të vendeve ndodhet vendi ku ti jeton, pasi përmes inteligjencës artificiale mund të bëhen kapërcime epokale, të cilat përndryshe do ishin krejtësisht të pamundura, pavarësisht talenteve, pavarësisht ambicieve, pavarësisht vullnetit. Kështu që në funksion të kësaj që thashë, ne do të përgatitemi që edhe në buxhetin e vitit të ardhshëm dhe në buxhetet e viteve të ardhshme të kemi një komponent që të mbështesim të gjitha sprovat që do t'ia vlejnë të mbështeten në këtë drejtim dhe për këtë arsye ju përfitoj nga rasti t'ju bëj thirrje pedagogëve, t'ju bëj thirrje studentëve që të angazhohen sa më shumë për të punuar së bashku në funksion të rritjes së komponentit të inteligjencës artificiale në të gjithë hapësirat e universiteteve tona. Ju falenderoj shumë dhe uroj shumë që për studentet që do të përfshihen në këtë program që synon rritjen e numrit të vajzave në një fushë ku në fakt ne nuk është se kemi një problem të pabarazisë gjinore, por programi është një program i tillë dhe nuk kemi po ashtu asnjë arsye që ta refuzojmë për sa kohë programi hyn në një kuadër më të gjerë ndërveprimi me një institucion të rëndësishëm ndërkombëtar. Unë përsëris atë që tha edhe ministrja, thirrjen që djemtë mos dekurajohen nga mbështetja për vajzat, që burrat mos ta humbasin durimin nga mbështetja për gratë. Tani më edhe koha po e provon që mbështetja për gratë dhe vajzat është investimi më i duhur dhe më i frytshëm. Dhe unë shpresoj që të jetë një investim që qoftë dhe për inat t'i motivojë më shumë burrat, sepse përgjithsisht janë më të rehatuar nga pikëpamja e procesit të menduarit se sa që janë gratë dhe vajzat. Kështu që ne na duhen sa më shumë njerëz të motivuar dhe të parehatuar me veten, por në kërkim të vazhdueshëm të sprovave dhe në sfidë të vazhdueshëm me veten. Dhe në këtë aspekt, si përfaqësues i gjinisë më të dobët, më vjen keq, por duhet edhe Bashkëvuajtësit burra dhe djem ta pranojnë që gratë janë më përpara se ne. Nuk kemi çfarë bëjmë tjetër përveçse me shumë dinjitet të dorëzohemi përpara këtij fakti edhe të përpiqemi të rekuperojmë sa të mundemi, të bindur që nuk do t'i kalojmë dot asnjëherë, po të paktën të arrijmë të jemi në lartësinë e të qenit bashkudhëtarë të tyre dhe t'ju rrimë në krah me sa më shumë dinjitet. Shumë faleminderit. Faleminderit gjithëve.